Pas 9 muajsh në kërkim të talenteve të reja, në 6 qytete të Shqipërisë, janë përzgjedhur të rinj që do të performojnë në finalen e edicionit të dytë të projektit We Are All Made of Stars, të drejtuar nga Adela Muçollari. Themi që janë 9 muaj që neve kemi bërë audicionet në 6 qytete të Shqipërisë, përkatësisht në Shkodër, në Korçë, në Elbasan, në Durrës, në Vlorë dhe në Tiranë, ku dhe do të finalizojmë edhe mbrëmjen nga lajme të gjithë të përzgjedhurit. Është një rrugëtim shumë i gjatë, neve kemi zhvilluar audicione 3 ditore, 4 ditore në çdo qytet përkatës, duke kërkuar të gjithë të rinjt nga e gjithë Shqipëria që të na bashkohen, edhe pse jo, edhe ata të kenë një motivim, edhe ata të jenë pjesë e një mbrëmje gala që do zhvillohet në Teatrin e Operës dhe Baletit. Me një larmishmëri performancash në balet, kanto, instrumente, aktrim, të rinj do të shfaqin sot në orën 18 talentin e tyre, ndërsa solistja e parë e baletit në Teatrin e Operas tregon më shumë për përzgjedhjen. Si edicioni parë dhe edicioni dytë vazhdon me të njëjtin staf, kemi Kristi Bellon i cili është kompozitor, a i mbulon pjesën e kantos dhe instrumenteve, kemi dhe Angelon Muçollari që është edhe gjysma ime tjetër në cilën vazhdojmë rrugëtimin të tre bashkë për kërkimin e yjeve dhe për spikatin e talenteve më të mira. Adela pohon se talente Shqipëria ka shumë dhe ky projekt i dedikohet promovimit të tyre. Edicioni 2 vërtet ka pasur një interes më të madh se sa edicioni parë. Unë sigurisht që do të veçoj gjithmonë. Shkodra është qyteti i talenteve. Madje në Shkodër kemi zhvilluar 2 herë audicione, sepse ishin aq shumë të rinj sa kërkonin, sa ne shpallëm sërish data të tjera. Pas edicionit të parë të mbajtur në amfiteatër, ka qenë kërkesa e Muçollarit për të mundësuar të rinjve të përzgjedhur të performojnë në skenën e madhe të Teatrit Operas, që është edhe shtëpia e saj e artit. Mendoj që aty është dëshira e të gjithëve, është ëndra e të gjithëve. Unë mendoj që të gjithë artistët të ndërojnë të anisin karierën edhe të debutojnë në skenën e madhe të teatrit. Dhe ky është një moment që do jepet një mundësi.